ndërtu me kriju ligj për lustracion e tjere tjere. Ok, këto në kuvend janë diskutu shumë herë, veçanërisht krimet kundër e komunizmit dhe lustracioni. Krimet e komunizmit janë dënu pothuajse në gjitha vendet ku ka pas regjime të tilla, për jashtë nuk e di, në Rusi, në Belarusi dhe në bashkimin në Rusi atje, nuk e kam qartë a kanë bërë distancim për asaj. Por ne kemi pak ma të çuditshme, sepse pushtetarët e atëhershëm, ose ata që kanë qenë të lidhën me pushtetin, nuk kanë pas ndaj fuqi për me vendos. Ato kanë qenë vendime të brigadave serbo-malazeze që kanë qenë në pej, për shembull, brigadat malazeze kanë bërë kërdi. Teritore tjera kanë bërë brigadat me serb, dhe propaganda, shumë herë, unë i kam dëgju, nuk flasin për krimet brigadave serbo-malazeze, po flasin për brigadat shqiptare. Nuk e di çfarë krimesh kanë bërë. Për ashtu atë lidhjen që ka qenë me krimet që janë bërë në Tivar, ajo masakra e madhe kundër shqiptarëve që ka qenë, por ajo dën thellim të asaj për ta sqaruar, sepse ka dokumente arkivore edhe në Shqipëri edhe kudo. Dhe unë nuk e besoj që sot muj me shtjellu, sepse s'kemi asë një dokument këtu për atë qështi. Mirë po, kemi, thash, për 45-ën vazhdoj me pas të loshe. A kemi të loshe për 99-ën? Kemi të loshe dhe për 99-ën. Për këtu s'na duhet arkiv, këtu besoj që me kujtes edhe me ato që keni papriduar s'por mund diskutojmë. Tani, problemi është më e vështirë për të bisedu për 99, 98, 94, 95, 96, 97, sepse ju në memorin e juve është ma shumë 99 dhe 98. Ato tjerat rrugtimin për me arte 98 dhe 99 ka qeni rrugtim bukur i gjatë. Po si të qoftë, shqiptarët e Kosovës nuk kanë qenë unik për luftën. Edhe coptimi i vendimarjes, i këtyne partive, përpjekjeve, pastaj për thënë, edhe unë kom qenë këtu dhe ai ka qenë aty, ka bot vetën. Por, saj përket 99-ës, unë tash është post festum, për e kom ngrit atëherë që se cila familje, dhe cilës është bërë krim, duhet bëjë padi individuale, duhet të argumentoj, sepse mekanizmat e qeverisë përkoshme atëherë, edhe pastaj kanë qenë të kufizua, të dokumentoj se cili, edhe gjejt mundësisht dëshmitar për të ushtru padi deri në Strasburg për krimet që i kanë bërë. Ndaj prunës, ndaj jetës e njerëzve, ndaj dhunës që është tru, ndaj dhunuzve të grave dhe vajzave në Kosovë, të ketë emna, të ketë ngjarje të cilat janë të përshkruara me dëshmitarë dhe të vazhdojnë. Mirë, po kjo s'ka ndodhë, ne pat atëherë e di që ka qenë një grupë këtu i themeluar nga një grupë avokatës dhe aktivistës, kanë bërë një dosje, e cila unë nuk e besoj që mund t'i hyjë në shërbim gjukatave, dhe edhe gjukata speciale, për shumë po të deklarohet, nështë a keni pa atë intervistën, që pyetjet e kishtë truni njërë një gazetarë, që sështë profesionist i fushës, dhe pastaj edhe përgjigjet janë të nivellit e tilë, që ju s'keni sielas një argument për krimet, dhe këtu është problemi. Po flasin për krimet që Serbia i ka kry
në Kosovë, por kur po them kemi paqartësi për 99 kemi paqartësi edhe pala kosovare, çka ka bu.